Kombëtaria shqiptare i është drejtuar në mesditë Luksemburgut, atje ku të martën në orën 20 do të zhvillojë misionin e dytë në harkun kohor të 3 ditëve. Pas tërvitjes në orën 10:30 e Biazi ka mësuar se skuadrës do t'i mungojë për tërheqje muskulare një tjetër lojtar i rëndësishëm, qendrëmbrojtësi Mërgim Mavra, i cili bashkohet El Seyd Hysajt. Kuqezin rikthehen në Luksemburg pikërisht në stadiumin ku në vitin 2011 humbën me rezultatin 2-1. Që nga ajo kohë kombëtaria shqiptare bën ndryshime të mëdha si në trajner ashtu dhe në emra lojtarësh me largime dhe afrime, duke arritur edhe rezultate historike. Kundër modestëve nga Luksemburgu, tekniku dhe Biazi mendon të japë një shans të gjithë lojtarëve duke bërë shumë ndryshime. Në mungesë të Hysajt pritet Frederik Veseli, ndërsa Mavraj mund të zvendësojë ajetin. Në mesfush lajmet mira vijnë nga rikuperimi i Shkëlzengashit dhe Ledjan Memushajt. Me interes pritet edhe deputimi i talentit Vitesës Milot Rashica, ku tekniku italian mendon të aktivizojë në pjesën e dytë.